Inteligenca ruse po përdo një agent serb për të dëpërtuar në institucionit e bashkimit e Europian dhe për përhapur pika pro Kremlinit rreth pushtimit të Ukrajinës, kështu bën me dje revista politiko e cila citon një njoftim të inteligencës përendimore. Deri në të e 2023, shtetë asisterbi, që ajtur Novica Antic, Agent aktiv ka punuar në gusht me Agencinë ruse të Sigurimit, si pasë dokumenteve, Antic ka zhvilluar takime me zhjurtare europiane në Bruxelles dhe në me deputet të Parlamentit Europian. Kta eurodeputet përpshir Ligjvëndës në Gjermane të të gjelbërve, Viola von Kramon, Ligjvëndës Italiane të Socializve dhe Demokratve, Aleksandra Moretti dhe Vladimir Bilicik, një antar Slovaki, grupit konservator të Partis Populore Europiane, Politiko nuk ka mundur të verifikoj takimet e tyre ma agentin serb. Po informacioni vjen nga inteligenca për endimore, si pas njëftime të inteligencës për endimore, anti që është agent të ndikimi aktiv për shërbimin federal të sigurisë rusi, si njohur si FSB. Rusia po e përdorë Serbin si një piknisje për operacionet e ndikimit të dizenjuar për të dobsuar ndjenjat pro-bashkim e Europian dhe pro-NATO brënda vendet si dhe brënda bashkimit e Europianit, cili ka qënjë një mbështetës i vendosur i Ukrajines, që nga pushtimi plot i rusi. do Vietnã